Pas presionit të SBA, dhëndri i Sali Berishës drejt prangave rrezikojnë që lind dy ish ministra zyrtar dhe biznesmen. Dosja e kompleksit partizane që do të çojë përpara drejtësisë familjen Berisha duket se po shkon drejt fundit të hetimeve. Pas presionit të fortë të SBA, e cila kërkon shkërmoqjen e të korruptuarve në Shqipëri. Sinjalet se dosja po qepet u dhanë ditën e djeshme me lëvizjen e SBA. Kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla është thirrur në prokurorinë e posaçme pasi ishte ky i fundit që kallëzoi për aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani, ku është ndërtuar një kompleks pallatesh. Burime bëjnë me dije se orkestruesi madh i kësaj afere, Sali Berisha, bashkë me përfituesin dhëndrin e tij, Jamar Brunaltezi, rrezikojnë prangat. Muajt e fundit kanë dhënë shpjegime para prokurorëve të strukturës së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, ish ministrat e qeverisë Berisha 2, por dhe personazhe të tjerë kyç. Kjo dosje pritet të trondit zyrtar të nivelit të lartë dhe biznesmen. SBA-n gjatë këtyre muajve të fundit ka mbledhur të gjitha provat. Për të thelluar hetimet përpara Tauland Ballës ka thirrur Afrim Tollen. Ky i fundit ka qenë pjesë e komisionit të vlerësimit për privatizimin e objektit klubi Shumë Sportësh Partizani. Tollen nuk është i vetmi që është marrë në pyetje. Kujtojmë se disa muaj më parë për të njëjtën çështje është marrë në pyetje dhe ish drejtori i klubit Partizani Isa Tare. Ka dëshmuar dhe ish generali Vladimir Kiriazi si person që ka dieni për rrethanat e hetimit dhe për veprimet që ka kryer gjatë periudhës që i është dorëzuar shkresa për ish kompleksin Partizani. Para e tuesve janë paraqitur ish ministrat e mbrojtjes Fatmir Mediu dhe Gazmend Oketa për rolin e tyre në procesin e privatizimit korruptiv. Pra dosja po qepet mirë dhe nga SBA-n po përgatiten arestime, ku peshku i parë pritet të jetë Jamar Brunaltezi. Dosja e privatizimit të ish kompleksit Partizani me numër 287/2020 është regjistruar nga SBA-n për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale, parashikuar në nenin 287 të kodit penal. Për pastrimin e produkteve të veprës penale, parashikohet 5-10 vite burg, ndërsa kur vepra kryhet në bashkëpunim, si që është dhe rasti i tjetërsimit të ish kompleksit sportiv Partizani, parashikohet një dënim jo më pak se 15 vjet me burgim.